Torte me fruta. Pasi Sa fruta kemi këtu, pas kemi drez? Po, boronica, dreza edhe vishnje. Që nëse doni mi po edhe ma afër? Po. Okej. Zakonisht unë nisa prej fëmijëve të mi, këta e pëlqejnë shumë, edhe kanë mundësi mu inkuadru me ndihmu, edhe Lirisht, e jani, me që se unë s'jam të ndihmu shumë, bili kush doni hajdeni bashkë të bëjmë tortën, apo bini? Fillojmë spori me biskotat, biskotat spori i bluem me blender, pastaj vazhdojmë me gjalpin, 100 gram gjalp, edhe e shkrim gjalpin, i vendosim të biskotat. Okej, okay, përzim, mandej. Qëto mujmë me të kryone? Po, pastaj i vendosim këto edhe fëmijët do ta shtrin me gota. Pastaj do të vazhdojmë me pjesën e fillit, edhe filli e ka një pjesë gjalpit, më falni. Kemi pra 100 gram gjalp prap, kemi 1 litër qumsht, kemi një seshtër, mill, sheqer vanil, edhe 100 gram sheqer vanil, pra edhe sheqer i zakonshëm. Këto janë pra përbërësit, e kemi edhe ujin dhe në fund frutat që i vendosim mbi sipërfaqen e tortës.